S'ka mesazh për rinien ku të gjojnë ma mirë dhe të shkojnë, se s'ke mundësi mi mojtë. S'ke mundësi, nuk u mundësia, mundësia me konë që i mojmë na, që kanë të orë, na jo sigurojmë jetën, ju thomë mos shkojnë, po s'mujmë jo siguru na jetën tyna. Ku të gjojnë ma mirë dhe të shkojnë, veç inshallah s'na harrojnë. Unë tash vish me plakën tem, unë se bo aki i bëj 70 vjetë, rëzuh na thej kamën, jes ratë, kush ka më më qu mu të mjeki? Djali s'mund me la punën, se ajaroni nuk e vetë, ata qesin për punën, nuk o sukur këtu të na. Sot shkova në punë, nesër valla pa pushoj. E tash mi thonë djalit, që më paret marrej stallë, ai bo aki tani 2-3 vjetë se të bësh se në lanë. Edhe i kisha thonë djalit, leje Sllovenien krejt hajde këto, më kish ndihmu në shpit vetë, se mos me asishe. Mu si të më shkojnë edhe nipat, unë shako me bo tani vetë. Bo aki as fushën, mos mu e punu. Më boftë rahmet në kush me arë më më qu të mi e ki s'musha. Bac, ti do me thonë merresh me blegtori po. Edhe i keni bashkë me vllanë tënd një po. 27 lopa. Po. Edhe a keni shtallë? Jo, nuk kem shtallë, na që i kemi maruën, i kemi maru do shtalla t'vogla vetë, ai vllavi ka pas apliku, nuk i kanë ndihmu kurgjo, ka maru me kontribut vetin, unë e kam të maru në një qaty të vogël, po me pas sikur të më ndihmoj ke komuna dikush diçka për një shtallë, unë i kisha bo një 4-50 frymë edhe i kisha thonë, edhe i kisha thonë djalit, leje Sllovenien krejt hajde këto, më kish ndihmu në shpit vetë, se mos me asishe. Ose e kisha marrë një punëtor dikun, e kisha paguën edhe më kish ndihmu. E vërtet, se kjo shkon po. Po tash une nuk kom qysh me asishe, se une jom i pa punë vetë. Une s'kom mo me punu s'punej, rahmeti shemëll i djalit ka të më qënë në sen, e tash mi thonë djalit qëm ti pare, hin ti bërsh atje, e qëm pare të marrej stallë, ai bo aki tani 2-3 vjetë se të bërsh se në lanë. E s'kom qysh. Janë donacione që dohet pak edhe për kroje, do me thonë prej Ministrisë Bujqësisë, nështë edhe prej komunës. Oj, motër, po nuk vje kush bësefte ju i një orë që të në që të fshat, une nuk e kom po një gazetar, a një dikon pas kryetari komunës vjen qështu për naj sena dhe kur të kem nevoja, naj thirrja, naj përzgjedhje, për diçka vjen kryetari komunës, se kush nuk vjen as pi qeverijës, as pi Ministrisë Bujqësisë, as kush se kom po në fshat se kush më në bo një pyetje dikojna. E qysh tani? A keni nevoja, qysh pa jetëni, a keni, a s'keni, a desni, a? S'vje kush. Kur t'vje puna, kur t'vje puna për vota, për sane tonë, thirrin në për telefona, thirrin në nej, thirrin në nej. O, a nej, po ku? Ku në mja qitë votën, s'ki ku në ja qitë, se s'ki. Ti dhe i dje s'ma ke qelë derën. Po s'ma ke qelë derën, as s'më ke thirrë kurrë, s'më ke ndihmu kurrë, edhe s'di njeri, kush ko me votu, unë jem mbet vish me hallën, dy votat e unë tash. Jem ko katërt e, tash jem dikun 60 antar, jem krejt vllaznia, bo aki jo ma tepër, pa thonë 60. E 60 vota qelin punë. E vërtet normal. Po, po dhe një votë kuna, punë. Po kuna me thonë tash, hajde qitja votat qamëll dikujna. Që ky kryetari Malishevës ka punuan, qëtë mandat, kanë punu tonë ka pak kanë punu, qëtë mandat i ka bo do parkime, i ka bo do nënkalime, i kanë bo, ka punu, nuk o që s'ka punu, po përfitoj edhe një mandat, po tash. Shpresoj që ka me punu hala ma shumë se... Nështë inshallah punën. Bas na ulëm pak edhe me pushu. Po pushojmë se... Se kena nejtë në kom, këtë gjasi shumë, po. Edhe dishta me thonë pak Malisheva një jetë që ka shumë rini që ikin rrugëve të gurbetit. Po, valla shumë kanë. Edhe sidomos shkollat, gjimnazet janë shumë të braktisuna se si t'i bojnë 17 vjet, 16 vjet, migrojnë, do me thonë, rinia Malishevës kryesisht. Krejt rinia në se cilën komunë është, apo Malisheva e ka shumë të theksume. Po nipat e tu bac, a kanë kërku me dalë në mërgim? Po, në qef nuk kanë qef me shku, se i në kanë për pushime, kur i në kanë pushimet e shkollëve i në kanë, po me vizituan babën e vetë, i në kanë, po nuk kanë mujt me nejt, nuk kanë qef, me një fjallë nuk kanë qef me shku, po nashta edhe duhet me shku, duhet me shku, se s'ka punë, s'ka punë, si të thash, a e Malisheva fakt që është e braktisne, se. Tash shumica prind p'i kanë jashtë, edhe p'e kryjnë gjimnazin edhe p'i marrin prind e vet fëmijën me veti atje, p'i sigurojnë, p'i shtinë nëpër puna, edhe për qata ikin ma shumë, se është, s'ka me ka ma shumë Malisheva, Malisheva. Po, e vërtet, sidomos... Është, është, është ma lodhne, është ma lodhne, që unë kum punu mas lufte në Pejë, në Deçan, ata dikun do me thonë Deçani janë një 20 vjet para neve janë. Ma të pasën janë. Pse po thu? Pse janë ma të pasën, se janë ma të zhvillun, toka ma zhvillune, ma, ma, toka ma bereqetli, kanë vade sene, kanë bo shtalla, kanë shku jashtë, i kanë marrë fëmijën e krejt, është shumë para neve, është Deçani anena. Po dhe Malisheva, u po të gjani farë Dubai. Po a bon, a bon pak, veç jo, jo, është ma lodhne, është si komun, si komun, u tu u zhvilluen, është tu u ndërtuen, po me do tjera, është pak ma mrapa, është pak ma mrapa, se po edhe Malisheva ndërtu mirë, po si ke fjala te nipat e mi, ndoshta do shkojnë edhe këta, do t'jes edhe unë veç me hallën. S'ki çka. Mu ma ka thonë një... S'ki çka. E kam bo një intervistë me një zotri edhe më tha janë mbetë shpijat veç me pleq. Pa i tash, dikush veç me pleq, dikush thot krejt i kanë mshel. Qëtu, qëtu te na i kanë mshel, një dy, tri vllaznit, me i kanë mshel krejt. Një kojshi është veç me hallë të vetën, unë me qëtë vllavin jem qaty edhe pleqt i kem, pleqt janë me vlla, me vllavin tem për qatë vogël, hala dhe fëmija ti edhe s'ka tjerë ma, nuk ka, rini s'ka, kurgjo, na jem ty të ty ma. E qështu që ja kemi nis, bac, ku e sheh t'ardhmen e Kosovës, bac, ku e sheh t'ardhmen e Malishevës, e Bardhit, ku e sheh? Valla e shoh, e shoh shumë, shumë keq bo aki ke me përjetu, ke me përjetu shumë keq, se s'ka, S'ka perspektivë që po thojnë ta tash ta trice, nuk ka, njerëzit pa ikin, ku ki me po, hajt. Mu si të më shkojnë edhe nipat, unë çka kom me bo tani vetë, çka kom me bo këtu vetë, po a ki as fushën mos mu e punu, as kurgjo. S'ki, më boftë rahmet nakush me ardh me më çu te mi e ki në smusha, vetë bo a ki së s'muj me shku, jom i lodhën. Se unë kerrit i graj, po bo aki vje puna që mas me mujtë as kerrit mi gra. S'di, ish, këde zoti e balonta pa vjen, me thirrë për çdo rast pa vjen, aty pi merre, pi u jep, dim njerëzve, se për tjetër gjo nuk di vëlla, nuk di me të kallzuen, për ma të tjerë nuk di. Ama prap mënyra qysh pe thu është kogja shumë e dhembshme. Po edhe qashtu ka me ardhë. Po, ashtu ardhë, ka me ardhë, fatkeqësisht. Unë tash veç me plakën tem, Unë jesë bo aki i bëj 70 vjetë, rrëzohen a thej kamën, mm. jesë ratë, kush ka më më qu mu te mjeki? Djali s'mun me la punën, fëmija hinë shkollë, regjistrohen shkolla, hinë nëpër punën, s'mun me la. Se ai aroni nuk e vetë, ata që jesin për punën, nuk o sikur këtu te na. Sot shkova në punë, nesër valla pa pushoj. Atje s'është, atje ki me shku për ditë, shi, borë ki me shku në punë, ki me gjetë vend punës. S'të vetë atje, kërkush. A ke një mesazh për rinin që po ikin? Ja, vallaj, s'kom, s'kom mesazh për rinin, ku ta gjojnë ma mirë, do të shkojnë se s'ke mundësi mi majtë. S'ke mundësi. Nuk o mundësia, mundësia me konë që i majmë na, që kanë të ardhna, jo sigurojmë jetën, jo thomë mos shkojnë, po s'mujmë jo siguru na jetën tyna. Ku të gjojnë ma mirë do të shkojnë, veç ishalla s'na harrojnë. Veç ishalla s'na harrojnë se s'mujmë i thonë kërkojnë as sikur në luftë. Luftë që ky, që ky tereni jonë nuk ka kallë se s'kanë ardhë shki te që aty në Bëllënicin, konë këtu s'kanë hypë në altë. Ushtria jenë konë, që tu jenë konë të pozicionune, të në altë më shkurt jenë konë ushtria të pozicionune. Edhe nuk kanë hypë në altë atje në kodër po jenë konë. Edhe vishin pi Drenice, vishin pi Kahmosit, ka me shku hoxhë, Zoti t'mësoftë. Me të thonë shko se nej bo aki bjen ta, me të thonë shko knej bo aki zaten ta, Zoti t'mësoftë, veç te Zoti lidho. Edhe na s'jem të Zot, me jau siguru jetën Zoti mësoftë. S'kem që me bo rinisë. Na qështu kem jetu me çanta në krah, edhe këta do të jetojnë se s'kem që me bo. S'ka kurgjo, pe sheh çfarë hajnije, Sot a dje ngova qëtu në telefon ngova, ngova një, një intervistë që ky Mehmeti, kush, Lirim, a, Lirim Mehmeti, një me mjekër. analisti, mu gajtë që tha ka mu akuzu Faton Peci për 6 milion euro, tha mas zgjedhjeve. 6 milion euro, është pare mi marrë, mi vjedhë. Po jo veç Faton Peci, po krejt. Vjedh aje, vjedh aje, Kosovën e zbrazën. Kosova mur fon. Vend që mi ndihmu venit vet, vend që me çu përpjetë të të poshtë. Këta veç të unsh, nga na sikur budallët mas tyna. A, fitoj baba, a, fitoj ky, a, fitoj ky. Po lema se ai ka fitimin e vet, merru me punë tua, votimet duhet mu kry, se i kem obligim. Po tash edhe ka ardhë koha që mos me ditë kuna m'ja qitë. S'di kuna ja qet njeri. Secili që pa hyp, ma i zi si shoqi. Zi. E kur kthillet ky, ky vend? E, ky vend kthillet kur të hinë me kon këta rinia, sikur këta djemt, mu shkollu me kry fakultet, me kry shkollë, e me hi këta nëpër puna, me, me hi këta në vend tyne, nashta ish kthjell. Përndryshe, sa janë uqë të vjetër aty s'ka kurgjo mo. S'ka, ata veç për veti. Jem shumë të kalltë na. Ata i kanë i kanë bo senet e veta, Vjosa Osmani, kryetare e shtetit, hiqoj fëmijën e vet, i ka regjistruar privat. Shkon vetë në Turqi, bëhet operacion neve, neve këtu minxi pa bëhëm operacion, s'na rruk kush në duar pa pare, pa kurgja janë në Turqi e ka mos pa shkojnë pi kryjnë ato, ato obligimet e veta. Ka mos, thu ti që s'ka pas këtu në Prishtinë, se mjek më të fortë si, si në Prishtinë, si në Kosovë, si ka kërkush. E mjek të Kosovës në Gjermani janë ty, ty bo operacione. Mjek të Kosovës janë nëpër Zvicër. Shqiptarët e Kosovës krejt nëpër krejt botën janë mjek të Kosovës. E këtu ka mjek boll, ka profa boll, ka akademika boll, ka doktora boll. S'ka njerëz. S'ka njerëz. A ka marrë bac një kohë që kena me i qitë interesat shtetërore para interesave individuale dhe personale? E, vallaj nuk e di unë ato. Nashta vjen, ishalla vjen. Nashta vjen, veç njëherë për herë jo. Njëherë për herë jo. Nuk e di shka unë ka bëhet kjo punë kështu bile. Unë veç, veç po thom, qysh nuk ju vje marre mi pa populli, populli, mi pa ata njerëz parlament, në qeveri, qysh nuk ju vje marre. Veç që tonë po të me thonë, edhe do ta dinë edhe ata, di me konë bile me një, që t'intervistë, me njën për një fshatarit, për një bujkit, që thet qysh nuk ju vje marre që aty në njerëzve, në qeveri, me bo qëto sene. Mu rreh në vetin qeveri, me grushta. Ofendohen. Nuk di, unë nuk di qysh, qysh, be, qysh kanë, qysh kanë, qysh kanë ftyra ta me shku me hinë parlament aty të rreh në veti, të gju gaz lotsjellës në veti. Të bosh, të bosh sene që si bën, që si bën një, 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 një katunor i thjesht, nuk i bën ato sene. E ata me fakultet, me shkollë të kishe pi bojnë, Nuk e di, jo, jo. Jo, une veç jam të ju çuditën, qysh nuk ju vje marre le që shkojnë aty, veç që rrihen nër veti. Po mi thonë atina ti je argat i shkavit, ti puno me shko, ati tjetrit ti je me shko. Shko ati, shko ati, na pi që ty në shkive kina hjek boll për tash, edhe tu në u bon shkia, nuk e di. Nuk e di, ai po punon me shki, ai po punon me shki, nuk di kush... Po nuk di, nuk di tash kush met shqiptar, nuk di kush met në Kosovë, mo. Nuk di. E sa e dhimshme është bac kjo për ty, normal se edhe për mua shumë e dhimshme. Na, na do me thënë jena sundu, jena masakru, jena dhunu, po, i kena po. përjetu të këqijat ma, ma, Tana. ma jo njerëzore, do me thënë, Tana t'i kena përjetu. Prej Serbisë, Edhe Tana, ti tash na e qujna njëni tjetrin ser, serb. Shko, serb, po, shko, qujmë njëni tjetrin tash na. Tash na. Fshati jonë, fshati jonë nuk, nuk ka po të merret shkive, nuk ka po, mm. nuk ka po se nuk, nuk jenë hi këtu në fshat, nuk ka Pas njerëz që jenë jenë ballafaqu me me serb shembull që i kanë i kanë rreh i kanë masakru e ka po ty mas fëmijën e veta sikur që ka plot plot njerëz ka në Krushë ka në Celine ka ka mos që ka njerëz ka në Drenice ka ka mos mas po fshati jonë nuk kanë po unë e kom po të merr Kom po të merr, se unë jem konë dorë tyne, amo si fshat, fshati jonë nuk kanë po të merre. Po, nuk e di tash ti e pe qujnë, ato shko, ato shko, ti pa bashkëpuno me shki, Unë nuk e di qysh mundet me thonë ai. Me kaq lehtësi. Me kaq lehtësi, kurse kanë bo tmerr, tmerr e kanë bo shkit në Kosovë. E vërtetë, po. Në çdo, në çdo vend kanë bo tmerr. Une, une nuk pa, une nuk pa di tash me këtë dialektin, me këtë, me këtë gramatikën me fol. Po të ndërprej, veç ti po fol ma mirë se do Po, të kanë kry une- shkolla. Une pa di, une pa di, une pa di tmerr, tmerr ta udhëheqësat e tonë, ta udhëheqësat e tonë tmerr ma të madh, si që pi bojnë qëto sene, Unë nuk pa shoh kërkon. Këta po na po na i bojnë edhe fëmijën tonë mu mu mu, mu ballafaqu me këtë me kësi sene, mi po ato tmerret tyne shka i bojnë. Ti e shko, ti bon kështu, ti puno me shko, le që rrihen nër veti ata. Po qëto bili mas mi fol, mas mi përdor qëto. Se na pe dim, le që pa vjedhin, pa bojnë gjithçka. Po qëto mos i folni me mi ni në televizion e nëpër, nëpër media mi ni fëmija tonë. Me thonë këqyre shka pa bojnë ta. Edhe nesër mas nesër edhe fëmija rritën që ashtu. Po edhe fëmija tonë rritën edhe e ofendojnë njoni tjetrin e vend që mu, mu, mu bashkuen, ata që trafilohen nër veti, edhe fëmija tonë nesër thojnë, ja se po do ka qështu, këta të majtë pa bojnë qështu, edhe na punë e vogël bojnë qështu. Për mu bac shumë e dhimbshme mu sha në të njëjtën gjuhë. Edhe mu Po jo për ty, po për çdo një. Për çdo një. Për çdo një unë është edhe një. Për çdo një. A di me konsideru armik vllon. Po këta janë tu u konsideru se deri sa i thet i thet në parlament ose pa marrë parasysh i thet ti e shko, ti puno me shko, ti bon kështu, e të qysh tani nuk u ofendim aja. Ai na shkavin kishe u gëzu me hoqën. Mhm. E tash pas kom shki alo këtu, në qeveri e ka mas pas kom shkina. Qëtu në fshat janë edhe një 3-4 fermer janë që kanë atë, bo aki edhe 4-5 janë. Mhm. Edhe me komën animun qeveria ose Ministria Bujqësisë a dikush, ishin bo nashta ma tepër. Po ata pa vjedhin për veti, i kanë siguru djemt, i kanë mush xhepat, kanë bo standard për veti boll, për neve punë e madhe. Unë thash edhe ma herët e ceka, që deri me sot kush nuk ka ardhë me na vizitu neve, as gazetar, as qeverijës, as ministrijës bujqësijës, as kërkush hiç. Sefte ju që tash që erë, që nuk dijën që erë kërë. Bac për mu ke shumë nder edhe knaqësi me taku, edhe me bo këtë bisedë kaq po, sinqertë edhe me kaq shumë mesazhe, do me thonë që i dhe. Po për fund, a e ki edhe një mesazh? Kujt po i drejtohesh? Vallahi nuk po di kujna m'ju drejtu, se sa metë kërkoj m'ju drejtu. Pos m'ju drejtu hallës tem, me thonë hallë, unë e ti jem që të sa të rënjojnë më vjojnë. Jetë gjonë s'di që me thonë. A jetë në inçizua po? Po, po, të oh, inçizua. Po, edhe hallën. Edhe hallën e përmen. Edhe hallën e përmen. A s'di të kuna m'ju drejtu? Se kërkush të kanë dert me ty asë. Jo, jo, absolutisht, po për shembull një mesazh prej përvojës tonë jetësore, jepja një mesazh rinisë, hajtë në këtë rast. Po, e, një mesazh ju kisha, ju kisha dhonë, ju kisha dhonë rinisë, Me konë që i rregullohet që ke pak situata e që hinë nëpër puna e, e qelin në farë biznisi të punës për tash s'ka edhe, edhe kur, kurgjo s'ka kur fa, ku, ku ai një Ballkan a konë Suhareke ka pas ku me ditë sa punëtor tash ti s'ka heq bo aki, Ferenikle aneje, me pas konë që qilet nej, nej pune, mu kthy rinia pake, mu ngjallë Kosova pake, më na ndihmu neve ka pak, fermerve, më na nimun, më na nimun, të ardhmit e tonë, më na ofru ngat, djemnia tonë, na kishin gjetë, na kishin nimu për plesnije, për sene, qështu për tash, s'ka njëherë, nuk ka, nuk ka njëherë për herë, s'ka kurgjo. Ma të tjenë nashta bëhën diçka. I nderum na bë hallall. Ja, ma s'ka gjë, ashtu me tim kaj kafe, valla Edhe për kafe po na fton, a? Po, valla. Edhe na po vina, pra pe pina ka një kafe, faleminderit shumë prej teje. Hajde. Edhe na ju përshëndesim shumë prej fshatit Bardhë të komunës së Malishevës bashkë me Haki Berishën, apo? A më... Po, Haki Berishën. Bashkë me Haki Berishën edhe shihemi prapë kësmet në fshatrat e tjera.